Në auditor, një njëri shumë aktiv, një personalitet rëndësishëm tjetës politike, po pa dyshim edhe publike, Zotin Erjon Veliaj. Mirë se erdhe. Mirë se u gjetha, shumë faleminderit. Cili është angazhimi juaj strategjik në Kryet Bashkisë Tiranës, strategjik në kuptimin e menaxhimit dhe strategjik në kuptimin politik? Ajo që besoj ka rëndësi është që unë të jem besnik i mënyrës se si unë e konceptoj bashkinë dhe çfarë kam premtuar unë që do bëjmë bashkinë. Unë fakt këtë e kam bërë një distancë nga kjo që ditën e parë, sepse jam shumë i qartë se çfarë është my job description. Pra detyra ime e punës është që të kemi qytet eficient, një qytet i jetueshëm, një qytet me sfida demografike të jashtëzakonshme, një qytet i cili është ndërtuar për 200 mijë banorë, sot ka 1 milion, dhe një qytet ku besoj kemi disa kritere se si ne matësim jetueshmërinë. Dhe unë besoj që detyra e kryetarit bashkisë nuk është bëj politikanë më, por të bëj menaxherin e qytetit. Pra, me planin e ri urbanistik, mundohemi të përgjigjemi kësaj sfide, spari, duke qenë se qyteti ka pasur një dizenjim për 200 mijë banorë, sot ka 1 milion, ne na rezulton që sfida kryesore është që nuk kemi mbajtur hapin me institucione sociale të kësaj rritje demografike. Pra, ne kemi nevojë sot për 5 fish më shumë shkolla, kryesisht në ndjeçare dhe të mesme, pikërisht se kemi mbajtur hapin e kësaj rritje demografike. E dyta, çështja e ujit pishëm. Ky është i qytet sërish, ne kemi akoma tuba gize, të cilët sa i prek dhe sa i shkon mjeti për të punuar kazma, bëhet pluhur me njëherë, sepse kanë që vitin 56, 57, 58. Dhe i pa imaginuar që ky fshat i vogël që pastaj u bë kryeqytet dhe që zenitin e vet e kishte me byron politike të luftës ftohtë, do shkonte në një qytet shtet sot me 1 milion banorë. Kështu kjo e ujit është një sfidë e jashtëzakonshme. Çështja gjithashtu e mobilitetit. Në vitin 91, Tiranë kishin regjistruar 17 makina. Sot kemi të regjistruar 170.000 në të njëjtën rrugë. Në të njëjtën rrugë, atëherë kishte vetëm byroja politike, politbyroja edhe ushtria. Ndërkohë sot me 170.000 makina, një lloj fetishizmi i automjetit, që sigurisht që ka edhe një trend në reverse që po mundohet ta inkurajojë bashkia. Qoftë ky përdorim të biçikletave, do të thuajmë disa korsi dedikuara të mbrojtura, sepse ajo viza nuk quhet korsi, ajo është një iluzion optik kota, si quhet kursi biçikletash, që fillon projekti par pilot ke rruga Dibrës, me parkingjet në toksore, si një mënyrë për t'i thënë njerëzve, ok, erdhe në Tiranë, sepse Tirana sot se duhet ta ketë, po punojmë për një ligj për statusin e Tiranës, si kryeqytet, po sot se ka, njerëzit vinë këtu për gjyqe, për spitale, për hipoteka, për qeverinë qendrore, për ministri, për aktivitete, për ekskursion, dhe ndërkohë Tirana i ofron shërbime dhe ka një amortizim të shërbimeve vetveta, pra mbledh mbeturina, amortizohen rrugët, amortizohen parqet publike, shumë më shumë se sa po të kishte vetëm banorët e vet. Kjo është gjithashtu një sfidë, të cilën duam të adresojmë me një ligj posaçëm për Tiranë. Falni, po në çfarë vendi nuk do të kryenit një krim kushtetues të ngrihni taksat 400%? Për industrinë e ndërtimit, në fakt taksat janë rritur 1000%. Do thotë që është 10 fishuar taksa e ndërtimit. Pra në qofë se para arsim, Lurzim Basha duhet jepte një palat dhe taksa ishte 100 milion lek, pra në 100.000 dolar për thjeshtësi, sot për të njëtin palat, taksa është 1 milion dolar. Ajo që zbulova së pari është sepse na duhet të kishim një efekt frenus në liberalizimin e tregut ndërtimit, i cili nuk mund të ishte thjesht blokimi. Sot, sa që vjen njëri i thotë duhet ndërtojnë të rrëtë, po pa tjetër, ke 1 milion euro të pagush taksë? Po jo, thëta bëj me kështë e arba, më falë. Kur të bësh 1 milion euro në taksë, qka nuk kupton për te shprejes kolokuale, qka nuk kupton, shko bin njerë bankën që projekti jytë është valid dhe ti nuk do më lësh një grop të hapur, si shumë gropa të hapur në Tiranë që s'po mbyllën kur, që u dha ndër vite, dhe vetëm pasi të kesh bindur bankën, pra të kesh kaluar një filtr konservator të një oficer i kredie, që t'jetë bindur e që ky projekt është fizibël, dhe të të besoj 1 milion dolar të paguash njërë taksën, pas të mund të fillosh investimin. Dhe është një instrument që ka funksionuar me perfekcion. Mbledh më shumë të ardhura për bashkin, pra ishte mit ajo që ngriti shoqata ndërtuesve që do mbien të ardhurat, sot i kemi të ardhurat historike në bashkinë e Tiranës. Gjithaj një bashkim me buxhet 38 milion dollar, kam sot një bashkim me buxhet 110 milion dollar. Do të thotë që nëse ti po ndërton kosto e ndërtimit sot në Tiranë ose tregut me koston e çimentos, çelikut, krahut punës,
është diku nga 300-400 euro metri katror, nëse po bën diçka shumë cilësore, 500-600 euro metri katror në qendër Tiranës. Nëse ti këtë po e shet me 1500 euro metri katror dhe po fiton 1000 euro për metër katror, atëherë në një ndërtesë për 10000 metra katror, po fiton 10 milionë euro. Dhe ti nuk mund t'i paguash 1 milion euro, pra 10% e kësaj bashkisë së Tiranës, e cila duhet bëj kopshet, çerdhet, me 1 milion euro ti s'bën dot as gjithë shkolle. Kështu që në këtë sens u futa të bëja llogaritë tyre, zbulova që llogaria e tyre dilte edhe pronte dhe që po nën taksoheshin krahasuar me dikë i cili ka pak minimale dhe ato taksat qoftë edhe ato minimale të bashkisë. Pra, një 10% nga rroga 300.000 lek, sigurisht është më shumë se një 10% nga fitimi 10 milion euro. Më shumë në terma relativ. Pra, ndërhyrja në shportën ushqimore të 300.000 lekshit me një 10.000 lek të hequr nga taksa, një 10% të hequr nga taksa, sigurisht impakton jetën e këtij personi më shumë se sa një 1 milion euro i hequr nga dikush që përfiton 10 milion euro. Pra, ai me 9 milion euro nuk është se i dyshon cilësia e jetës me ato që i mbetën. Kështu që në këtë sens, kjo është qasja ime, unë e thash të dhe në fushat, pra si një gjandë kushtetuese që ndaloj drejtën e dikush zhvilloj pronën e vet, ama ndërtuesit që më rezulton janë gjithë milionerë dhe me para ndërtimit subvencionojnë dhe biznese të tjera si media kështu me radhë. Pra, fakti që u del që dhe biznese jo fitin prurëse ti mbajnë me këtë, atëherë sigurisht që duhet të paguajnë këtë taksë. Të njëjtën gjë me biznesin privat kur vjen puna tek taksa e pronës, unë besoj që taksa e pronës në vend që të jetë e fundit sot si nivel të ardhurash nga Përbashkinë e Tiranës apo Përbashkitë Shqiptare, duhet jetë e para. Në fakt në Paris taksa e pronës është e para si niveli të ardhurës. Në New York, në Londër, në gjithë to që përmendët. Nuk e di a do t'i arrijmë kjo ditë, por të paktën te kur vjen puna ke trajtimi i biznesit, ajo që ju dalloni si diferencim takse, ka qenë taksa që ju paguani për gjelbrimin. Dhe nuk ka ndryshuar fare si vlerë, por nuk kam nevojë për gjelbrimin sepse kam siguruar me fidanishtë të bashkisë dhe mënyra të tjera. Ka nisur bashkëqeverisja apo DPS se ndërmarrja juaj duhet funksionojë, si do funksionojë? Pra, ato vendime që ju i referoni i votuan të gjitha grupet, edhe LSI-ja, edhe PDU-ja, edhe FRD-ja. Kështu që edhe PR-ja. Bëhet fjalë për emra shkollash, si kjo që thash Ardian Klosi, e një tjetër partizani i shkollën Fark, Mirjan Hakanit të Parku Olimpik pjesa peshkritjes, Feti Borovës Parku Olimpik pjesa basketbolit, pra bëhet fjalë për disa vendime komplet. Kështu që ju zgjodhët që nga të teta partitë që i votuan të gjitha, të evidentoni këto dyja, në fakt u votuan në mënyrë unanime nga të gjitha grupet. Pra vetëm punën time nuk kam pasur asnjë nevojë që të dhe s'kam pasur asnjë frymëzim në 4 vitet që kaluan Bashkinë e Tiranës, përveç se andralla, andralla, andralla. Kështu që në këtë sens nuk kam pasur dobi as në një shembull frymëzues që të vazhdoj të zhbër çu bën 4 vjet se ti jemi sinqert nuk u nguli gozhd. Nëse dikush më thotë që u ngul një gozhd në filan vend, atëherë unë do të tërheq këtë. Po për sa kohë që s'u ngul një gozhd, do thuash, edhe mund të ishte shkatruar gjithçka më shumë se të degeneroj. Kështu që nuk se kam parë dobishme një aleancë në pjesën më të madhe. Në pjesën më të madhe un kam një raport të shkëlqyer me LSI-n, kam një raport të shkëlqyer me PDU-n, kam raport të shkëlqyer me FRD-n, sepse kam zgjedhur që në koalicionin e Këshillit Bashkiak, disa herë kam kërkuar këtë mirëkuptim, siç po na jepet edhe te Partia Demokratike, duke kuptuar që për çfarë, për emrat dëshmorësh do ndahemi. Kështu që në këtë sens, gjithmonë jam prirur të ndërtoj sa më shumë konsensus në vendimarrje. Sepse besoj që publiku vërtet i dha një mandat solid, një kryetari bashkie, ama ku erdhi puna te Këshilli, qoftë edhe për të mbajtur këtë kryetar bashkie në një sistem check and balance, ja besoj këtë kontroll disa partive. Unë besoj që ky qytet drejtohet më mirë me konsensus sesa me agresion, debat edhe konflikt konstant. Dhe më rezulton që ende pa mbushur 2 vjet, qyteti ja ka parë hajrin kësaj fryme të bashkëpunimit. Bashkia ka një kryetar bashkie, pra le të themi ajo që është qeveria e bashkisë ka një timon dhe drejtohet besoj në mënyrë çik më eficiente. Ndërkohë Këshilli Bashkiak, që është parlamenti i Tiranës, ka diversitetin që ka parlamenti i Shqipërisë. Ju jeni too good to be true. Do me thënë, ishte për keq kjo, mos e merrni si kompliment. Jo, se mora, për ne okay, është okay. Në rregull. Ç'mund bëjmë për këtë? Okej. Ka diçka, ju jeni njohës shumë i mirë inteligjencë emocionale, përdorni shumë mirë ligjërimin, jeni manipulator i papar, dini të drejtoni tematikën dhe komunikimin aty ku doni, kështu që do ishte shumë naive nga ana ime, si pedagoge komunikimit, ju kapja juve matë. Por pyetja që un kam është, nëse ti do ishe një qytetar i thjeshtë i Tiranës dhe do kishe Erjon Velien parasysh çdo ditë, edhe në këtë moment,
Me këtë nivel inteligjencë që ke dhe me njohës ka që mirë politikës që e të besoj Erjon Velijajn? Unë që se do kisha Erjon Velijajn përbalë, do të sfidoja, se do mendoja që do e bëja më mirë sa i. Edhe do angazhosha dhe do propozoja në mënyrë konstante ide më të mira se të ati. Faleminderit gjithëve.